Pas janë në botë është e brisht, ndaj Shqipëria e ka edhur sytë e ushtria. 2100 ish ushtarak apo civil do t'i bashkohen forcës ushtarake si rezervist. Nisma ligjore propozuar nga Ministria e Mbrojtjes mori dritën jeshile edhe në Komisionin për Ekonominë dhe Financat, pa praninë e deputetëve të Partisë Demokratike. Kosto fillestare për vitin 2025 parashikohet për aktivizimin e një kompanie me 125 vetë dhe është e vlerësuar të arrijë në masën 155.7 milion lekë, që është e reflektuar në plan buxhetin 2025, tha Piero Vengu, ministër i mbrojtjes. Teksa mbështetën propozimin ligjor, ish ministri e mbrojtjes Mimi Kodeli dhe kryetari i Lëvizjes për Zhvillim Kombëtar Dashamir Shehi, nuk i fshehen pa kënaqësit për shumën që pritet të shpenzohet për ata që do të vendosen në armë. Nga një kalkulim modest, më rezulton se për çdo rezervist do të shpenzohen 105.000 lekë të reja çdo muaj. Qëllimi në fakt është të ulen kostot, tha ajo. Kaçi bie 125 vet, pjestoi, i bie 10.000 euro në vit për person, edhe çik më shumë, 1.000 në muaj për një rezervist që do të shërbejë për maksimalisht 40 ditë, tha deputeti i opozitës Dashamir Shehi. Për te kostove, socialisti Vullnet Sinaj ngriti një tjetër shqetësim, mbi mënyrën se si do të thirret në armë rezervistët, që njëkohësisht rezultojnë të punësuar diku. Mos ndoshta duhet një ligj që të detyroj kompanitë private që kur rezervistët të duhet të shërbejnë të japin leje, tha Sinaj. Pyetjeve ju përgjigj ministri i mbrojtjes Piero Vengu. Po, kosto është rreth 1.000 euro pasi përfshien nga uniformat e pajisjet personale bashkë me rrogën dhe pagesën e ushqimit dhe karburantit. Me biznese do të ketë mirë kuptim, tha ai. Për t'ju bashkuar shërbimit e rezervist, e marrë në këmbim një pagë, kushti kryesor është që individi të jetë shtetas shqiptar dhe të mos jetë i dënuar me burg, me një vendim të formës së prerë. Në varësi të moshës që ka, rezervisti do të graduohet edhe si ushtar, nën oficer apo oficer. Bashkë me përfitimet dhe përgjegjësitë mbi rezervistin, do të rëndojnë edhe detyrimet.